Brenda kësaj shkolle ndodhi një sulm seksual. Viktima që ishte e mitur nuk e diskutoi këtë çështje me psikologën e shkollës Lidia e Prizrenit në Deçan. Kështu mëson të shtatë nga burimet brenda këtij institucioni arsimor. Vet psikologja angazhuar nuk pranoi të deklarohet këtë të martë para kamerës. Megjithatë, sipas drejtorit të kësaj shkolle, të gjithë të miturit që vijojnë mësimin në këtë institucion kanë mundësi që për çdo parregullsi që hasin të konsultohen me psikologën e shkollës. Shkolla ka psikolog, për momentin ka një psikolog që e përcakton ligjin pas numrit nxënës, sepse ne kemi dikun 942 fëmijë të regjistruar në shkollë, kështu që psikologu është, për momentin është psikologja e rregullt, është në pushim tinë, ndërsa e zëvendëson në pushim të Leonis një psikologe tjetër që është tash 4 muaj këtu. Maloku ka inkurajuar nxënësit që të raportojnë të gjitha rastet ku ndihen të ofenduar dhe të kërcënuar, derisa ka treguar edhe për suspendimin e mësimdhënësit Valentin Selmanaj. Po, ne kemi një shkresë e cila konfirmon suspendimin e tij nga drejtoria komunale e arsimit. Përveç kësaj, hetimet ndaj Selmanajt edhe me tutje vazhdojnë nga institucionet e drejtësisë. Personi Panderu gjendet në procedurë penale me kërkesë të përkryerjes themelore në pej, me stras gjykata ka aprovuar këtë kërkesë dhe i njëjti është në masën e paraburgimit prej 30 ditësh. Gjatë kësaj kohe, prokuroria është duke zhvilluar procese hetimore në koordinim me policinë e Kosovës. Siç e dini, është sekuestruar telefoni i Panderut, me stras kemi dërguar për ekzaminim. Ai ka treguar se prokuroria ka lëshuar 10 urdhëresa, mes tjerash Nikçi ka treguar se po kontrollohen të gjitha kamerat e sigurisë në shkollë. Këtu janë çuar 10 autorizime tjera për policinë e Kosovës që të merren në pyetje dëshmitar të ndryshëm në mënyrë se kjo çështje penale të ndryshohet në plotësi. Rasti është duke u trajtuar si sulm seksual.